Përshëndetje, në këtë video do i prezantoj se si mundet të jithni në platformën SMIP temat mësimore. Çdo mësues duhet të klikojë tek opsioni identifikohu nëpërmjet e-Albanias. Pra klikoni sipër saj dhe logoni me të dhënat tuaja. Atëre, unë po klikoj ndryshe, po ju duhet të klikoni me identifikohu nëpërmjet e-Albanias. Atëre, momenti do futeni, duhet të selektoni çfarë jeni mësues ose prind, çfarë kategorie të nxjerr. Atëherë po klikoj mbi mësues dhe po zgjedh opsionin vazhdo. Pjesa më kryesore që gabojnë mësuesët është përzgjedhja e ndryshimit të shkollës dhe vitit shkollor. Atëherë selekto ndrysho shkollën, zgjidh vitin shkollor dhe më pas selekto shkollën zyrën arsimore ku jep mësim dhe bëj ruaj. Nëse do duhet të hedhësh temat, kliko tek pjesa e regjistrit. Edhe te regjistri. Atëre, në pjesën e regjistrit, le të marrim klasën, për shembull po selektoj një nga klasat, po selektoj lëndën. Pra çfarë lënde, pra në këtë klasë unë jap 2 lëndë mësimore, po zgjedh njërin prej tyre dhe po shkoj tek temat. Por nëse shikoni vitin dhe muajin, për momentin është 2 shkurt, pra janë datat e shkurtët këtu. Atëherë për ta nisur do të duhet që të kaloj me këtë shigjetën në të majt ose në të djathtë për të shkuar në muajt e fillimit, pra në muajt e shtatorit. Po kaloj, këtu jam 2022, po kaloj në shtator. Po ta shihni temat e shtatorit, unë i kam hedhur. Atëherë thjesht po shikoj të tregoj se si i det një temë nga e tetorit. Pra me një njëjtë logjik, klikoj, pra shkoj në temat e tetorit dhe them shto temë. Në momentin do shtoj një temë, tema më kërkon datën e saj. Atëherë temat ju do t'i merrni ose nga regjistri ose nëse i keni në një planin tuaj. Për unë planin e kam edhe temat edhe datët në krah. Ja për shembull për datën për tetorin, datën 5, 12, 19 e të them radhë. Atëherë po kopjoj temën dhe ose më saktë po zgjedh datën, për datën 5 tetor. Atëherë shkoj dhe zgjedh datën 5 tetor. Vendos orën e saj. Atëherë po vendos orën, e kam orën e 5 dhe titullin e temës po e bëj paste, ose mund ta shkruaj atë opsionin, po e them mësim dhe te pjesa e përshkrimit ju mund të bëni një përshkrim, por unë mendoj që ju bëni thjesht një space. Pra një hapësirë dhe bëj ruaj. Kështu veprohet për të gjitha temat. Atëherë, pra ja shikoni që është muaji 10 muaj, këtu shfaqet data edhe muaji i saj bashkë me orën. Klikoj përsëri, mund të shtoj një temë tjetër. Atëherë përsëri data 5, zgjedh orën mësimore, e kam orën e 6 dhe titullin e temës. Atëherë titullin e temës po klikoj, po i bëj copy paste. Kur them copy paste, nëse i keni copy paste, pra nëse i keni diku të vendosura temat, atëherë bëj mësim dhe do bëj një space. Nëse dikush e ka fiksim do të bëj një përshkrim të temës, objektiva ose diçka tjetër, ose mund ta shkruaj ose mund ta marrë copy paste. Gjithsesi unë po lë një space edhe. Kështu veprohet për të gjithë muajt e tjerë. Nëse ti mbaron, thjesht kalon nga muaj në muaj, pra nëse do mbaroj me tetorin, do kaloj këtu për të kaluar te nëntori te dhjetori. Kështu veprohet për të gjithë. Disa probleme që mund të shfaqen te pjesa e SMIP-it është që nëse ndonjëri nga mësuesve nuk i shfaqet një klasë, zakonisht ndodh kur ka lëndë me zgjedhje, për shembull siç shfaqet letërsia avans ose matematika avans te pjesa te klasa e 12-ta. Për ta edituar këtë gjë, duhet që ju të futeni nga mësuesi kujdestar. Pra mësuesi kujdestar i asaj lënde futet me llogarinë e vet dhe ti shkon atje dhe fut të dhënat. Pra mund t'i fusni nga mësuesi kujdestar. Faleminderit, shihemi